nëse marim toksikimin, intoksikacionin në terma mjekësor, tregon një sër shenjash, si që janë të vjellat. Nuk duhet nga tërëm një gjithë, se shpesherë në praktikën tonë për ditëshme, vinë njerëz më tepër të agjituar e të shqetësuar se sa të intoksikuar, që thotë që kam vjellë një herë. Intoksikimi në vetë vete, në mënyrën e vetë mirëfillt, ka një sërë, ose ka një klinik shumë herë më të avancuar se sa thjesht një vjellë. Praktikisht ato janë format e një gastroenteriti që me të vjella, me humbje të lëngjeve, këputje trupi, pafuqi, diare e shpesht, por intoksikacioni mund të shkoj deri aty sa të na japi dhe dehidrim, do më që tullet niveli i lëngjeve në trup. Praktikisht në kushtet moderne që ne jetojmë edhe me gjithë këto të mira që janë sot, nuk mendoj janë të mërësisht ralla intoksikacionet e mirëfillta alimentare. Më tepër janë disa destrese gastroenterike që një episod të vjellash apo një episod diareje që shpesher njerëzit më tepër nga ataket e panikut vinë në institucionet spitalore ose pranë mjekut, por që shumë letë mund edhe të menaxhohen në shtëpi me substanca rehidrimi oral. Si mund ta ulim riskun e këtyre toksikimeve? E para është lajmëduart. Se shpeshherë vëmë re që në praktikën tonë përditshme higjiena personale e njerëzve lë shumë për dëshiruar. E dyta është ushqimet, ku ham, si ham, çfar ham, kanë shumë të bëjnë, duke qenë që vetë fakti është intoksikacion alimentar, është gjithçka e lidhur me ushqimet, me mënyrën si janë gatuar ato, me mënyrën si janë ruajtur para gatimit apo pas gatimit, ekspozimin në diell, ekspozimin në temperatura të nxehta i ushqimeve. Duhet të zgjedhim me kujdes llojin e ushqimit që ham dhe vendin ku e ham ose kohën kur është gatuar edhe ku është mbajtur pasi është gatuar. Arja e stinë në sonzet ka ndikuar në fluksin e urgjencave. Është kjo stina decizive, dhe më thonë, për të rritur rastet, apo nuk është faktor? Praktikisht, intoksikacioni alimentar lidhet, ose mund t'i bëjmë edhe një shenjë barazimi, ose afërsisht edhe me stinën e verës, se praktikisht në stinën e dimrit nuk ekzistë, po thuj se niveli bakterial është shumë i ullët, niveli ndotës, temperaturat janë të ullëta, vetë favorizojnë një konservim sa më natural të ushqimeve, edhe në qofë se lihen jashtë, ose lihen për një kohë të gjatë, gatuara, kështu që praktikisht po, stina e verës është e barazvlefshme, mund të thuhet me intoksikacion alimentar. Cilët janë pasojat e toksikimit? Nëse flasim për një intoksikacion të lehtë ose të thjeshtë alimentar, ushqim që i ndonjë gjatë, por mund mos të harrojmë që një nga intoksikacione alimentare hynë edhe salmonelat, që janë gati dhe të rrezikshme për jetën, nëse nuk menaxhohen mirë, nuk ndiqen në kushte spitalore, duke qenë që humbja e lëngjeve të trupit është aq e madhe sa bëhen ato shoket hipovolemike që quhen, domethënë njeriu dehidrohet, humbet lëngjet, nuk kryejnë më funksionet, dhe duke qenë që pjesa më e madhe e trupit njeriu është ujë dhe është lëng, ne jemi një mekanizëm që praktikisht mbijetojmë në një sistem fluid, kështu që sa më fluid të jenë qelizat tona, sa më mirë tjetë sasia e ujit në organizm, aq më mirë punon në organizmi. Sa më pak tjetë, vetë kuptohet që do qetë doja dhe do fillojnë organet një nga një, do e lënë deri sa në fund komplet organizmi të bëjë ekzitus. Cilët janë grupë moshat më të riskuara? Gjithmonë, nëse flasim, ose si të thuash, baza e organizmit njërzor është sistemi imunitarë. Në një sistem imunitar të fuqishëm, patogjenet
e jashtë janë ose e kanë shumë të vështirë që ta dominojnë organizmin. Për publikun që tjetë më e thjesht, patogenet në çfarë konsistojnë? Patogen çdo lloj mikroorganizmi që shkakton një sëmundje apo që prish ekuilibrin homeostatik të trupit, ekuilibrin normal të funksionit normal të organizmit. Dhe nëse një sistem imunitar i dobët që hyn grup moshat, mosha e tretë, fëmijët e keq ushqyer, sidomos fëmijët që preken shpesh nga sëmundjet të vjetrit me një sër diagnozash, me insuficienca multiorganore, do më që kanë edhe probleme të shumë fishta, duke qënë që janë gjithmonë në syrin e patologjive të shumë të sëmundjeve të shumë të bëjnë që tullet dhe organizmi, imuniteti, dhe praktikisht në një imunitet dobët është organizmi është i pambrojtur dhe aty ato janë në grupë moshat më të riskuara. Një këshillë e fundit për ta përmbyllur edhe intervistën. Bëhuni vegetarian. Faleminderit. Të lutem.